Çfarë bëhet, ore, çfarë bëhet? Tëra femra të mira, ore, shi sa të mira që janë, ore, Mira, mira, po ti do. Shi me ty e plas me dorë, thonë. Po duhet mjeti, unë kam thënë, duhet mjeti, o vlla. Mjeti duhet tash, me atë mbaron punë. Ja, shi, ta kisha unë atë benzin, o çfarë bëja unë, mbushja me femra të derdhshin nga xhamet femra. Ti po ti. Duhet benz, o miku im, duhet benz. Po marrim mo me qera një benz. Kemi ne leka do bëjnë y. Po vlla, po marrim të rent from locals më. Japin njerëzit makinat e tyre. Aq. Qa është kjo, re? Makina. Do dashen blloku. Shiko këtu tani. Bashkimi i jep makinë vet vetëm me 15.000 lekë. Këtë benzin e bardhë, ore? E ore këtë e prenoton te webi edhe ta sjell baçi direkt. 15.000 lekë? 15.000 lekë ta mbushësh me femra dhe t'ja kthesh pas te baçi. Mirë. Tani miku vetëm ti lokalizojmë ku e kanë femrat atë folenë ku rrinë, ku mblidhen ato, edhe tu vemi se mjeti do bëjt veten. Aha, ashtu po si. E, vetëm pak kujdes këto gropa të keqen se kam atë gominën e majtë se kam fort mirë, ë? Po s'është nevoja xhaxhi Bashkim të vije me ne tani ne jemi çuna serioz. Po jo, re, jo, e di unë jeni çuna të mirë, unë, po unë kot erdha, kot sa për muhabet, se ajo gruaja shikon ato telenovelat e saja, s'kisha ça të bëja. Po nuk ju bezdis unë, s'ke ti, nuk ju bezdis unë. Ua, ua, ua. Qa e ke pas plakun, më, ëmbëltor që të ka bërë kështu si ëmbëlsire? Po goce mos e ke plakun astrofizikant se që ke si asteroid. Qa i thua re asteroidi, sot? Po është parë. Pirth, pirth, pse kështu do qëlloni ju? Po qyshe? Po femra e do troçe, do direkt, bam, bam, mbaron punë, tjetra. A më kupton? Provoje njëherë, provoje. Jeni për gyp, gyp, gyp! Shpiri je për qefmi, ë? Direkt me mua. Edhe me këtë shokun. Ku qa mirë, ë? Ku je zemra? Qa bën? Gëzohem, Bashkimi. E qolla. Vlla, jape çik krahun këtu te ky hoteli të zbresu bashkë. Po, nuk e kishim ble kështu, o baçi. Jepi të varfrit një peshk dhe do haj një ditë. Mësoje të peshkoj dhe do haj tërë jetën. Mbaje mend këtë që tham, hajde zemra ime. Po tani ç'o bëjmë? Ke kallam. Dhe shkojmë, blem kallëm peshkimi, bravo. Sa ai, ai e kishte mirë. Ore kallami, nuk ishte metafora i kallamit. Je tash, ai e di ai. Mund të jetë metaforë kallami.